Kreu i PD-s, shpëtimin Trisi, tha se mesazhet që përçoi kryeministri Rama në takimin e së dielës në Athinë ishte vendosje e dinjitetit tonë si shtet në raport me Greqinë, dhe të vërteta të thëna në sy me shumë kurajo. Idrizi tha se për herë të parë politika shqiptare foli edhe për ligjin e luftës. Kryeministri për herë të parë foli dhe tha një vërtet madhe që gjendja e luftës bashkë me ligjet bashkëshoqëruese të ligjit të luftës që kanë bënë me çështjen e njerëzve dhe të pronave, është akoma në fuqi. Kjo është një gjë e re e thënë nga politika shqiptare, ishte moment digniteti edhe moment krenarie, të themi, për emigrantët, shqiptarë që jetojnë atje. Sigurisht që edhe konteksti me cilin u zhvilluar takim do të tregojë edhe faktin që Shqipëria nuk është më ajo e më parshme, por ndaj thashë popullit mund të jenë miq, po shtetet janë konkurrente me njëri tjetrin, dhe sigurisht që Shqipëria ka një peshë tjetër në rajon, të duhet ta pranojmë. Idrizi tha se aktorët dhe faktorët të politikës të cilit do krau qofshin ata duhet të jenë bashkë për interesat kombëtare dhe jo të jenë xheloze të veçël kur bëhet fjalë për diplomacinë e vendit tonë në raport me shtetet e tjera. Për interesin kombëtar, i cili duhet të jetë definuar, në çdo vend të botës, merrni edhe Greqinë po doni, pozitë, opozitë, media, opinion publik janë njësh. Pra në një zë. Me pranimin e ndarë për shumë gjëra, ajo që është e rëndësishme është fakti që ne nuk mund të sillemi dot me politikën e jashtme duke pas parasysh politikën e brendshme. E thënë kështu, është infantilitet, është para politikë e politikës shqiptare, në qoftë se ne nuk e kuptojmë që për interesin kombëtar që i kemi të përbashkët, pra për politikën e jashtme, ne duhet jemi bashkë dhe kjo është sine qua non. Kreu i PD-u tha se votën e diasporës ja kemi borxh emigrantëve shqiptarë ndaj megjithëse skeptik për realizimin e saj brenda fateve, fton palët që të punojnë së bashku. Pra po donën me bo e bëjnë nesër, apo kishte kaq shumë kohë për ta diskutuar. Dhe ju kujtoj faktin që sot ka një komision bipartizan, sa i tjetër zbërë jasë gjurë së rolat një dy vjetë, druaj që jemi vonë, sepse në shtator i bje që presidenti shpalli zgjedhjet e ardhshme. Pra dhe këtu do të jemi serios edhe kur flasim për emigracionit. Është nga to raste që do të kisha kënaqësi që t'isha i gabuar.